Amin. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë në jetë të jetëve. Amin. Trini e Tërëshenjtë mëshirona, o Zot falna mëkatet tona, o Zot i madh ndjeji paudhësitë tona, o i shenjtë, vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiejt, u shenjtëroftë emri yt. Ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote si në qiell ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot dhe falna fajet tona, sikurse dhe ne ua falim fajtorëve tanë. Dhe mos na shtjer në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Amin. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë Perëndisë, Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë vetë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. O Perëndi i drejtësisë sime, më dëgjove kur thirra, kur isha në ngushticë ti më zgjerove. Ki mëshirë për mua dhe lutjen ma dëgjo. O bij njerëzish, deri kur zemërrënduar do të jeni? Pse e doni kotësinë dhe gënjeshtrën kërkoni? Dhe dijeni se Zoti oshënainë e vet të mrekullueshme bëri. Zoti do të më dëgjojë kur t'i thërras atij. Zemërohuni dhe mos mëkatoni, ato që thoni në zemrat tuaja, arsyetoni në shtretërit tuaj dhe qetësohuni. Therore drejtësie bëni dhe në Zotin shpresoni. Shumë thonë, Kush do të na i tregojë të mirat? O Zot, drita e fytyrës tënde mbi ne u shënua. I dhe ngazëllim zemrës sime, kur atyre gruri dhe vera dhe vaji iu shtuan. Në paqe do të shtrihem dhe do të fle, se ti, o Zot, kur vetëm jam, në shpresë më forcon. O Zot, mos më qorto në zemërimin tënd, As mos më mundo në mërinë tënde. Ki mëshirë për mua, o Zot, se krejt i pafuqishëm jam. Shëromë, o Zot, se eshtrat e mia u drodhën. Edhe shpirti im po dridhet fort. Dhe ti, o Zot, deri kur? Kthehu, o Zot, çliroje shpirtin tim, shpëtomë për hir të përdëllimit tënd. Se ndër të vdekurit s'ka kush të të kujtojë, dhe në hadh kush do të të lavdërojë? U lodha në rënkimet e mia, çdo natë me lot do ta laj shtratin tim, dhe me lotët e mi do ta lag shtresën time. Syri im u drodh nga zemërimi, u plaka për shkak të gjithë armiqve të mi. Largohuni nga unë gjithë ju që bëni paudhësi, se Zoti e dëgjoi zërin e klithmës sime. Zoti e dëgjoi lutjen time, Zoti e priti faljen time. U turpërofshin dhe u dridhshin fort gjithë armiqtë e mi, shpinën kthefshin dhe fort u turpërofshin. Deri kur, o Zot, gjithnjë do të më harrosh? Deri kur do ta largosh nga unë fytyrën tënde? Deri kur do të kem lakmi në shpirtin tim dhe dhimbje në zemrën time natë e ditë? Deri kur do të lartësohet armiku im mbi mua? Hidh sytë, dëgjomë, o Zot, Perëndia im, ndriçoji sytë e mi që të mos fle për vdekje. Se mos thotë armiku im, Dola më i fortë se ai. Dhe ata që më shtrëngojnë do të ngazëlleheshin në u tundsha. Por unë shpresova në mëshirën tënde. Zemra ime do të ngazëllehet për shpëtimin tënd. Do t'i këndoj Zotit, që më bëri mirë, dhe do të psal emrin e Zotit të Shumëlartë. Hidh sytë, dëgjomë, o Zot, Perëndia im, ndriçoji sytë e mi, që të mos fle për vdekje. Se mos thotë armiku im, Dola më i fortë se ai. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Aleluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Aleluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Aleluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Tek Ti, o Zot, e ngrita shpirtin tim. Perëndia im, tek Ti u mbështeta. Mos u turpërofsha përjetë, që armiqtë e mi me mua të mos tallen. Gjithë sa shpresojnë tek Ti, nuk do të turpërohen. U turpërofshin ata që më kot bëjnë paligsira. M'i bëj të njohura rrugët e tua, o Zot, dhe shtigjet e tua m'i mëso. Më udhëhiq në të vërtetën tënde e më mëso, se Ti je Perëndia Shpëtimtari im, në Ty shpresoj gjithë ditën. Kujto, o Zot, dhembshuritë e tua dhe mëshirat e tua, se janë të përjetshme. Mos kujto mëkatet e rinisë e të padijes sime, sipas përdëllimit tënd më kujto Ti, o Zot, për mirësinë tënde. Zoti është i mirë dhe i drejtë, prandaj do të bëjë ligje për ata që mëkatojnë, që në rrugë t'i kthejë. Do t'i udhëheqë të butët në drejtësi, rrugën e tij do t'ua mësojë të butëve. Gjithë rrugët e Zotit janë përdëllim dhe e vërtetë për ata që e ruajnë dhjatën e Tij dhe dëshminë e Tij. Për emrin Tënd, o Zot, ndjeje paudhësinë time, se është e madhe. Kush është njeriu që ka frikë Zotin? Atij do t'ia mësoj rrugën që duhet të zgjedhë. Shpirti i tij do të prehet në të mira dhe fara e tij do të trashëgojë tokën. Zoti është mbështetje për ata që e kanë frikë, dhe atyre do t'ua tregojë dhjatën e vet. Sytë e mi janë gjithmonë tek Zoti, se Ai do t'i nxjerrë këmbët e mia nga kurthi. Hidhi sytë mbi mua dhe përdëllem, se jam vetëm dhe i varfër. Shtrëngimet e zemrës sime u shtuan, nxirrmë nga nevojat e mia. Vështro përulësinë time dhe mundimin tim dhe falmi të gjitha mëkatet e mia. Shiko armiqtë e mi se u shumuan e më urrejnë padrejtësisht me mëri të madhe. Ruaje shpirtin tim dhe më shpëto, mos u turpërofsha, se tek ti shpresova. Prapa më vinin njerëz pa të keq dhe të drejtë, se në ty shpresoj. O Perëndi, çliroje Izraelin nga gjithë shtrëngimet e tij. O Zot, tek Ti shpresova, në jetë të jetës mos u turpërofsha, shpëto me drejtësinë tënde dhe të ardhtë keq për mua. Përkule veshin tënd tek unë, nxito të më shpëtosh, Perëndi, mbrojtës bëhu për mua dhe shtëpi strehimi për shpëtimin tim. Se Ti je mbrojtja ime dhe streha ime, dhe me emrin Tënd do të më udhëheqësh e do të më mbrosh. Do të më nxjerrësh nga ky kurth që fshehtas ma ngritën, se Ti je mbrojtësi im, o Zot. Shpirtin tim e jap në duart e Tua, Ti më shpërbleve, o Zot, Perëndi i së vërtetës. I urrej ata që u besojnë gënjeshtrave të kota, dhe unë tek Zoti shpresova. Do të ngazëllehem dhe do të dëfrej për përdëllimin tënd, se përulësinë time e shikove, shpirtin tim shpëtove nga shtrëngimet. Nuk më dhe në dorë të armiqve, në vend të gjerë këmbët m'i mbështete. Përdëllem, o Zot, se jam në shtrëngim, syri im, shpirti im, barku im, u tretën nga zemërimi. Se jeta ime u fik nga dhimbja dhe vitet e mia nga rënkimet. Nga varfëria fuqia m'u dobësua dhe eshtrat e mia u shkundën. Para gjithë armiqve të mi për turp u bëra, dhe më shumë para fqinjve të mi, dhe frikë për të njohurit e mi, ata që jashtë më panë, nga unë u larguan. Nga zemra u harrova si i vdekur, si enë e thyer u bëra. Se dëgjova shpifje nga shumë vetë që banojnë përreth meje. Ata u mblodhën bashkë kundër meje dhe kurdisën shpirtin të ma marrin. Dhe unë shpresova tek Ti, o Zot, thashë, Ti je Perëndia im. Fatet e mia janë në duart e tua, çliromë nga dora e armiqve të mi dhe nga ata që më përndjekin. Bëje fytyrën tënde të ndrisë mbi shërbëtorin tënd, shpëtomë me përdëllimin tënd. O Zot, mos më turpëro, se ty të thirra, të pabesët u turpërofshin dhe në hall shkofshin. U mbyllshin buzët gënjeshtare. që pa ligësi flasin kundër të drejtit, me mendjemadhësi që prish gjithçka. Sa e madhe dhe e shumtë është mirësia jote, o Zot, që ruan për ata që ta kanë frikën, dhe për të cilat provë dhe, para bijve të njerëzve që në ty shpresojnë. Do t'i fshehësh ata në hijen e fytyrës tënde, prej kurtheve të njerëzve, do t'i mbrosh ata në tendë nga sulmet e gjuhëve. I bekuar qoftë Zoti, se e bëri të mrekullueshëm përdëllimin e tij, si në një qytet të mbrojtur. Dhe unë, në habinë time, thashë, Prej syve të tu u dëbova, por ti e dëgjove zërin e lutjes sime, kur ty të thirra. Duajeni Zotin, ju të shenjtët e tij. Zoti e mbron të vërtetën, dhe me të tepërt i shpaguan ata që janë kryelartë. Bëhuni burra, dhe zemra juaj u forcoftë, të gjithë ju që shpresoni tek Zoti. Ai që banon nën mbrojtjen e të Shumëlartit do të prehet në strehën e Perëndisë së qiellit. Do t'i them Zotit, Ti je mbrojtësi im dhe streha ime, Perëndia im, dhe tek Ti do të shpresoj. Se Ai do të të çlirojë nga laku i gjahtarëve dhe nga rrethanat e turbullta. Do të të mbulojë me pendët e tij dhe nën krahët e tij mbrojtje do të gjesh, e vërteta e tij do të të rrethojë si armë mbrojtjeje. S'do t'i trembesh frikës së natës, as shigjetës që fluturon ditën, as gjëje që vjen rrotull nëpër errësirë, as ndonjë rasti të papritur dhe të ligë në mesditë. 1000 do të të bien në brinjët e tua dhe 10,000 në të djathtën tënde, por ty s'do të të godasin. Veç do të soditësh me sytë e tu dhe do të shohësh pagimin e mëkatarëve. Se ti, o Zot, je shpresa ime, të Shumëlartin vure për mbështetjen tënde. Asnjë e keqe s'do të të ndodhë, as kamzhik nuk do të prekë tendën tënde. Se do t'i urdhërojë engjëjt e tij për ty, të të ruajnë në të gjitha udhët e tua. Në duar do të të mbajnë, që këmba jote të mos prekë asnjë gur. Do të ecësh mbi nëpërkën e mbi luanin, do të shkelësh mbi luanin dhe dragoin. Sepse pati shpresë tek unë, dhe unë do ta çliroj, do ta mbroj atë, sepse njohu emrin tim. Do të më thërrasë dhe do ta dëgjoj, në shtrëngim do të jem me të, do ta çliroj dhe do ta lavdëroj. Me jetë të gjatë do ta mbush atë dhe do t'i tregoj atij shpëtimin tim. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Aliluja, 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 lavdi më ty o Perëndi, Aliluja, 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 lavdi më ty o Perëndi, Aliluja, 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 lavdi më ty o Perëndi. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Zoti është bashkë me ne, dijeni o kombe që jeni të mundur se Zoti është bashkë me ne. Dëgjojeni anembanë dheut se Zoti është bashkë me ne. O të fortë do të mundeni se Zoti është bashkë me ne. Sado të forcoheni, prapë jeni të mundur se Zoti është bashkë me ne. Zoti do t'i shkatërrojë këshillat tuaja se Zoti është bashkë me ne. Fjala që do të lindni nuk do të qëndrojë se Zoti është bashkë me ne. Nuk trembemi as tronditemi nga ju se Zoti është bashkë me ne. Do të bekojmë Zotin. Perëndinë tonë dhe do t'ia kemi frikën, se Zoti është bashkë me ne. Do t'i kemi besim se ai na shenjtëron, se Zoti është bashkë me ne. Do t'i kemi besim se ai na shpëton, se Zoti është bashkë me ne. Ja unë dhe djemtë që më dha Perëndia, se Zoti është bashkë me ne. Populli që bariste në errësirë, pa një dritë të madhe se Zoti është bashkë me ne. Ju rrini nën hijen e vdekjes, po drita shkëlqen përmbi ne, se Zoti është bashkë me ne. Se një djalë na lindi dhe një bir na u dha se Zoti është bashkë me ne. Dhe ai do të marrë qeverimin përsipër, se Zoti është bashkë me ne. Edhe paqja e tij nuk do të ketë kufi se Zoti është bashkë me ne. Edhe do të quhet emri i tij, Engjëlli i këshillës së madhe, se Zoti është bashkë me ne. Këshilltar i çuditshëm se Zoti është bashkë me ne. Perëndi i fuqishëm, kryetar princ i paqes, se Zoti është bashkë me ne. Ati i jetës së pritme se Zoti është bashkë me ne. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, se Zoti është bashkë me ne. Tani e përherë e në jetë të jetëve amin, se Zoti është bashkë me ne. Zoti është bashkë me ne, dijeni o kombe që jeni të mundur, se Zoti është bashkë me ne. Tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Si shkova ditën, të përhimnoj o i shenjtë, të lutem falmë mbrëmën dhe natën pa lakmim, o Shpëtimtar, dhe shpëtomë. Me trumbeta Kipre çdo kerubim të këndon plot me bujë dhe lavdërim, dhe me gjashtë krahë çdo serafim të himnon pa pushuar me ngazëllim. Engjëjt në qiellin shekullor t'adhurojnë me psalm edhe tri shenjtorë. Ishe që prej jetësh o At e je, Bir të vetëm pa nisje Jesunë ke. Shpirti Shenjt ka gjithatë lavdi, të pandarë të tre bëjnë një trini. Zonja Virgjëreshë o Shën Mari lindi Krishtin njeri edhe Perëndi. Atër dhe shenjtorë plot me lavdi, që fituat parajsë dhe lumëri, bëni nërmjetime për çdo besnik, të shpëtojmë nga djalli dhe ferri lig. Ja ku po ju lutemi pa pushim, Tri Shenjtorin këndojmë me mallëngjim. Besoj në një Perëndi, Atë të Tërëfuqishëm, Krijues të qiellit dhe të dheut, dhe të gjithë të dukurave dhe të padukurave. Dhe në një Zot, Jesu Krishtin, Birin e Perëndisë, të Vetëmlindurin. që lindi prej Atit përpara gjithë shekujve. Dritë prej drite, Perëndi të vërtetë prej Perëndie të vërtetë, të lindur, jo të bërë, që ka të qenët një me Atin, me anën e të cilit u bënë të gjitha. Që për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë, zbriti prej qiejve dhe u trupëzua prej Shpirtit të Shenjtë dhe Virgjëreshës Mari dhe u bë njeri. Dhe u kryqëzua për ne në kohën e Pontit Pilat dhe pësoi e u varros, dhe u ngjall të tretën ditë sipas Shkrimeve. Dhe u ngjit në qiejt dhe rri në të djathtë të Atit. Dhe do të vijë përsëri, me lavdi, të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, mbretëria e të cilit nuk do të ketë mbarim. Dhe në Shpirtin e Shenjtë, Zot jetëbërës që buron prej Atit, që adhurohet e lavdërohet bashkë me Atin e me Birin, që foli me anën e profetëve. Në një Kishë të Shenjtë Katolike dhe Apostolike pohoj një pagëzim për ndjesën e mëkateve, pres ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të amëshuar. Amin. Zonjë Hyjlindëse e Tërëshenjtë, ndërmjeto për ne dhe çdo mëkatar. Zonjë Hyjlindëse e Tërëshenjtë, ndërmjeto për ne dhe çdo mëkatar. Zonjë Hyjlindëse e Tërëshenjtë, ndërmjeto për ne dhe çdo mëkatar. Engjëj dhe kryeëngjëj të shenjtë, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. Engjëj dhe kryeëngjëj të shenjtë, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. Apostuj dhe profetë, dëshmorë dhe shenjtorë, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. Apostuj dhe profetë, dëshmorë dhe shenjtorë, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. Atër oshënarë, barinj dhe mësonjës, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. Atër oshënarë, barinj dhe mësonjës, ndërmjetoni për ne dhe çdo mëkatar. O fuqi e pamundur e kryqit të çmuar, ndërmjeto për ne dhe çdo mëkatar. O fuqi e pamundur e kryqit të çmuar, ndërmjeto për ne dhe çdo mëkatar. O Perëndi, ki mëshirë për ne dhe çdo mëkatar. O Perëndi, ki mëshirë për ne dhe çdo mëkatar. O Zot, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Trini e Tërëshenjtë, mëshirona! O Zot falna mëkatet tona, o Zot i madh ndjej paudhësitë tona, o i shenjtë, vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiejt, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote si në qiell ashtu dhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot dhe falna fajet tona, sikurse edhe ne ua falim fajtorëve tanë, dhe mos na shtir në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Ndritmi sytë, o Krisht Perëndi, që të mos fle gjumin e vdekjes, që të mos thotë armiku që është më i fortë se unë. Lavdi Atit, e Birit, edhe Shpirtit të Shenjtë. Forcoma shpirtin o Perëndi, se shkoj nëpër shumë ngracka, ruajmë prej atyre si i mirë dhe shpëtomë si njeridashës. Tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Meqenëse s'guxojmë nga mëkatet e shumtë, ndërmjeto për ne pranë Birit tënd, o Virgjëreshë Hyjlindëse. Se lutja e nënës ka fuqi të madhe pranë Zotit. Mos i përbuz mëkatarët, o e mirë, se Zoti është mëshirëplotë, edhe do të na shpëtojë, se dënjoi të pësojë për ne. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Më të nderuarën se keruvimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde Fjalën Perëndi, me të vërtetë Hyjlindëse, ty të madhërojmë. Ejani t'i falemi e t'i biem ndër këmbë Perëndisë Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i biem ndër këmbë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i biem ndër këmbë vetë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. Përdëllem, o Perëndi, sipas përdëllimit tënd të madh dhe sipas dhembshurive të tua të shumta, shuaje paudhësinë time. Lam krejt prej paudhësisë sime dhe pastrom prej mëkatit tim. Se unë e njoh paudhësinë time, dhe mëkati im është përpara meje kurdoherë. Tek ti vetëm mëkatova, dhe të keqen e bëra përpara teje, kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe i kthjellët në gjykimin tënd. Se ja tek u zura në paudhësi, dhe në mëkate më lindi nëna ime. Se ja tek deshe të vërtetën, të patreguarat dhe të fshehtat e urtësisë sate m'i tregove. Spërkatmë me hisop dhe do të pastrohem, lam dhe do të bëhem më i bardhë se dëbora. Bëmë të dëgjoj gëzim dhe ngazëllim dhe do të më gëzohen eshtrat e dobësuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaji të gjitha paudhësitë e mia. Krijo zemër të pastër tek unë, o Perëndi, dhe përtërit frymë të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh larg fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje Shpirtin tënd të Shenjtë. Jepma prapë ngazëllimin e shpëtimit tënd dhe forcomë me frymë sunduese. Do t'u mësoj të paligjëve udhët e tua dhe të pabesët do të kthehen tek ti. Shpëtom prej gjakrash, o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim. Gjuha ime do të lavdërojë me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, çel buzët e mia dhe goja ime do të lëçitë lavdinë tënde. Se po të kishe dashur therore do të kisha prurë, por ty s'të pëlqejnë therore me djegie të plotë. Therore ndaj Perëndisë është shpirti i dërrmuar, zemrën e dërrmuar dhe të përulur Perëndia nuk do ta përbuzë. Bëji të mirë, o Zot, Sionit, sipas mirëdashjes sate, dhe le të ndërtohen muret e Jeruzalemit. Atëherë do të të pëlqejnë therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegie të plotë. Atëherë do të sjellin viça mbi altarin tënd, dhe mëshirom, o Perëndi. O Zot, dëgjoje lutjen time dhe thirrja ime ardhtë tek ti. Nga unë mos e largo fytyrën tënde. Në ditën e shtrëngimit tim, veshin tënd tek unë përkule. Atë ditë do të thërres, shpejto të më dëgjosh. Se ditët e mia u zhdukën si tym dhe eshtrat e mia u bënë si bukë e tharë. U plagos zemra ime dhe u tha si bari, se harrova edhe të ha bukën time. Nga zëri i rënkimit tim, kocka ime në mish m'u ngjit. U bëra si pelikani i shkretëtirës, u bëra si lakuriq nate. Zgjuar ndenja dhe u bëra si harabeli i vetmuar mbi çati. Armiqtë e mi tërë ditën më poshtëronin, dhe ata që më lavdëronin betoheshin kundër meje. Se hirin hëngra si bukë dhe me lot përzieva pijen time. Nga fytyra e mërisë tënde dhe zemërimit tënd, poshtë më hodhe, pasi lart më ngrite. Ditët e mia janë si hije që përzgjatet dhe unë si bari u thava. Dhe ti, o Zot, mbetesh përjetë dhe kujtimi yt brez pas brezi. Ti do të ngrihesh dhe do të përdëllesh Sionin. Se është koha ta përdëllesh atë, se i erdhi koha. Se shërbëtorët e tu për gurët e tij kanë dashuri dhe për pluhurin e tij kanë dhembshuri. Atëherë kombet do ta kenë frikë emrin e Zotit. Dhe lavdinë tënde gjithë mbretërit e tokës. Se Zoti do ta ndërtojë Sionin, dhe në lavdinë e tij do të shfaqet. Mbi faljen e të poshtëruarve hodhi sytë, dhe lutjen e tyre e përbuzi. Kjo le të shkruhet për brezin tjetër, dhe populli që do të krijohet do të lavdërojë Zotin. Se nga lartësia e shenjtërimit të tij u përkul, nga qielli Zoti hodhi sytë e tij mbi tokë. Që gjëmën e të lidhurve të dëgjojë dhe bijtë e të dënuarve me vdekje t'i çlirojë. Që emrin e Zotit ta shpallin në Sion dhe himnimin e tij në Jeruzalem. Që popujt dhe mbretërit së bashku të mblidhen, që Zotit t'i shërbejnë. E veçoi në rrugë të fuqisë së tij. Ditët e mia të pakta m'i njohe. Mos më merr në mes të ditëve të mia, vitet e tua janë brez pas brezi. Që në krye të herës themelove tokën, Zot, dhe vepër e duarve të tua janë qiejt. Ata do të humbin, por ti do të mbetesh, gjithë sa janë si rrobë do të vjetërohen, do t'i ndërrosh ata si petk dhe do të ndërrohen. Dhe ti je po ai, dhe vitet e tua nuk do të kenë fund. Bijtë e shërbëtorëve të tu do të kenë strehë, dhe fara e tyre përpara teje do të qëndrojë në jetë të jetëve. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Trini e Tërëshenjtë, mëshirona! O Zot falna mëkatet tona, o Zot i madh ndjej paudhësitë tona, o i Shenjtë, vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiejt, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote si në qiell ashtu dhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot dhe falna fajet tona, sikurse edhe ne ua falim fajtorëve tanë. Dhe mos na shtir në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Mëshirona, o Zot, mëshirona, se duke na munguar çdo mbrojtje, ne mëkatarët të drejtojmë Ty, si Zot që je, këtë lutje. Mëshirona! Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë. Po hidh sytë dhe tani si i zemërdhembshur dhe shpëtona nga armiqtë tanë, se Ti je Perëndia ynë dhe ne populli yt, të gjithë jemi vepra të duarve të tua dhe thërresim emrin tënd. Tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Hapna derën e dhembshurisë o Hyjlindëse e bekuar, ne që kemi shpresë tek Ti. Mos gabohemi, shpëtofshim me anën tënde nga rastet e këqija, se Ti je shpëtimi i të krishterëve. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Më të nderuarën se keruvimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar linde Fjalën Perëndi, në të vërtetë Hyjlindëse, ty të madhërojmë. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë Perëndisë, Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. Ejani t'i falemi t'i bijmë ndër këmbë vetë Krishtit, Perëndisë dhe Mbretit tonë. O Perëndi, eja dhe shpëtomë, eja dhe ndihmomë, o Zot. U turpërofshin dhe u shofshin ata që ma kërkojnë shpirtin. U thefshin dhe u shkatërrofshin të gjithë ata që më përqeshin. U gëzofshin dhe u ngazëllofshin të gjithë ata që të kërkojnë, dhe të lavdërofshin përjetë ata që duan shpëtimin tënd. Po unë jam i varfër dhe nevojtar, eja dhe shpëtomë, o Perëndi, se Ti je ndihmësi dhe çliruesi im, o Zot, eja shpejt dhe mos u vono. O Zot, dëgjo faljen time, vëri veshin lutjes sime sipas së vërtetës sate, dëgjomë sipas drejtësisë sate. Dhe mos hyr në gjyq me shërbëtorin tënd, se asnjë i gjallë nuk do të dalë i drejtë përpara teje. Se armiku ma ndoqi shpirtin dhe ma rrëzoi jetën përdhe. Më vuri në vende të errëta, si të vdekurit prej kohe, shpirti m'u trishtua dhe zemra m'u trondit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua, sillja ndër mend punët e duarve të tua. I shtriva duart drejt teje, shpirti im ka etje për ty si toka e thatë. Dëgjomë shpejt, o Zot, m'u zu fryma. Mos e kthe mënjanë fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj përdëllimin tënd në mëngjes, se më ty shpresova. Tregomë, o Zot, udhën ku duhet të eci, se më ty e kam varur shpirtin. Shpëtomë prej armiqve të mi, o Zot, se tek ti kërkova strehë. Mësomë të bëj dëshirën tënde, se ti je Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më udhëheqë në vend të drejtë. Për emrin tënd, o Zot, gjallëromë. Sipas drejtësisë sate, nxirr shpirtin tim nga trishtimi, dhe sipas mëshirës sate, shfarosi armiqtë e mi. Dhe shkatërroji të gjithë ata që hidhërojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Ty të ka hije lavdi, o Zot Perëndia ynë, dhe ty ta dërgojmë lavdinë, Atit, Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Lavdi Perëndisë që është në më të lartat, dhe mbi dhenë paqe dhe mbi njerëzit mirëdashje. Të himnojmë, të bekojmë, të falemi, të lavdërojmë. Ty të falenderojmë për lavdinë tënde të madhe. Zot Mbret, Perëndi qiellor, At i tërëfuqishëm. Zot Bir i vetëmlindur Jisu Krisht edhe Shpirt i Shenjtë. Zot Perëndi, Qengj i Perëndisë, Bir i Atit që ngre mëkatin e botës, mëshirona, Ti që ngre mëkatet e botës. Prano lutjen tonë, Ti që rri në të djathtë të Atit, edhe mëshirona. Se Ti je Shenjt i vetëm, Ti je Zot i vetëm, Jisu Krisht, për lavdi të Perëndisë Atit. Amin. Për natë do të të bekoj dhe do të lavdëroj emrin tënd për jetë e në jetë të jetës. O Zot, u bëre streha jonë brez pas brezi. Unë thashë, O Zot, mëshiromë, shëro shpirtin tim se fajtova tek ti. O Zot, tek ti gjeta strehë, mësomë të bëj dëshirën tënde, se ti je Perëndia im. Se pranë teje është burimi i jetës, me dritën tënde do të shohim dritë. Zgjate përdëllimin tënd mbi ata që të njohin. Bëna të denjë, o Zot, që të ruhemi këtë natë pa ndonjë mëkat. I bekuar je, o Zot, Perëndi i etërve tanë, dhe emri yt është i himnuar dhe i lavdëruar në jetët. Amin. Le të jetë, o Zot, përdëllimi yt mbi ne, sikurse kemi shpresuar tek Ti. I bekuar je, o Zot, mësomë porositë e tua. I bekuar je, o Zot, bëmë të mençëm në porositë e tua. I bekuar je, o i Shenjtë, ndriçomë me porositë e tua. O Zot, mëshira jote është përjetë, mos i hiq sytë nga veprat e duarve të tua. Ty të ka hije lëvdata, ty të ka hije himni, Ty të ka hije lavdia, Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Trini e Tërshenjtë, mëshirona! O Zot falna mëkatet tona, o Zot i madh ndjeji paudhësitë tona, o i shenjtë, vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiejt, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote si në qiell ashtu dhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot dhe falna fajet tona, sikurse edhe ne ua falim fajtorëve tanë, dhe mos na shtir në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Ne Zot i madh i fuqive, eja tok me ne, ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim, Të zemrave të thyera, Zot i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdërojeni Perëndinë në shenjtëroren e tij. Lavdërojeni Atë në vendin e shkëlqimit të fuqisë së tij. Zot i madh i fuqive, eja tok me ne, Ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim, të zemrave të thyera, Zot i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdërojeni për fuqitë e tij, lavdërojeni sipas madhërisë së tij të shumtë. Zot i madh i fuqive, eja tok me ne, Ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim, të zemrave të thyera, Zot i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdërojeni me zë trumpete, lavdërojeni me arpë dhe me kitarë. Zot i madh i fuqive, eja tok me ne, Ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim, të zemrave të thyera, Zot i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdërojeni me timpan dhe valle, lavdërojeni me korda dhe instrumente. Zot i. Jeton me ne, ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim të zemrave të thyera. Zoti i madh i fuqive mëshirë ki për ne. Lavdërojni me qimbale tingëlluese, lavdërojeni me qimbale broritjeje çdo frymë, le të lavdërojë Zotin. Zoti i madh i fuqive, e jeton me ne, ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim të zemrave të thyera. Zoti i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdërojeni Perëndinë në shenjtorët e tij, lavdërojeni atë në vendin e shkëlqimit të fuqisë së tij. Zoti i madh i fuqive, e jeton me ne, ndihmës tjetër s'kemi në shtrëngim të zemrave të thyera. Zoti i madh i fuqive, mëshirë ki për ne. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë. Sikur të mos kishim ndërmjetarë shenjtorët pranë Teje, o Zot, si do të guxonim të të himnonim Ty, o Shpëtimtar, që të bekojnë engjëjt pa pushuar? Kursejani shpirtrat, o zemërnjohës! Tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Kam shumë faje, o Hyjlindëse, dhe përiki pranë Teje, dhe të lutem shpëtomë! Vizitoma shpirtin e sëmurë dhe ndërmjeto pranë Birit Tënd, të më falë ndjesën e mëkateve, o e vetme e bekuar. O Krisht Perëndi, që adhurohesh e lavdërohesh në çdo orë në qiell e mbi dhe, zemërgjerë, zemërdhembshur, mëshirëplotë, që do të drejtët dhe mëshiron mëkatarët, që i thërret të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme. Ti, o Zot, prit lutjet tona në këtë orë dhe drejto jetesën tonë sipas porosive të tua. Shenjtërona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendimet, pastrona mendjet dhe shpëtona prej çdo hidhërimi, të keqeje dhe helmi. Mbrona me engjëjt e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u udhëhequr prej ushtrisë së tyre, të arrijmë të mbaresim tek bashkimi i fesë dhe te njohja e lavdisë sate të paafruar, se i bekuar je në jetë të jetëve. Amin. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë. tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Më të nderuarën se keruvimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cenuar linde Fjalën Perëndi. Me të vërtetë Hyjlindëse, ty të madhërojmë. Zot dhe mjeshtër i jetës sime, mos më jep frymë përtese, kureshtie, lavdidashjeje dhe kotësie, po falmë frymë urtësie, përunjësie, durimi dhe dashurie. Vlerësomë o Zot dhe Mbret t'i shikoj fajet e mia dhe të mos e gjykoj tim vëlla. Se i bekuar je në jetë të jetëve. Amin. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Shenjt Perëndi, Shenjt i fuqishëm, Shenjt i pavdekshëm, mëshirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Trini e Tërëshenjtë, mëshirona! O Zot falna mëkatet tona, o Zot i madh ndjej paudhësitë tona, o i shenjtë, vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ati ynë që je në qiejt, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote si në qiell ashtu dhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot dhe falna fajet tona, sikurse edhe ne ua falim fajtorëve tanë, dhe mos na shtjer në ngasje, po shpëtona nga i ligu. E papikëluar, e papërlyer, e pacënuar, e panjollshme, Virgjëreshë e pastër, Zonjë Nuse e Perëndisë, që bashkove Fjalën Perëndi me njerëzit me lindjen tënde të çuditshme. Dhe mbështete natyrën e hedhur të gjendjes sonë me qiellorët. E vetmja shpresë e të dëshpëruarve dhe ndihma e të luftuarve, përkrahja e gatshme e atyre që rendin tek ti dhe përikja e gjithë të krishterëve. Mos të ardhtë ndot nga unë mëkatari, i mallkuari, që prisha tërë veten time në mendime, fjalë dhe vepra të turpshme. Dhe që u bëra rob duke dashur, prej ngathtësisë së dëfrimeve të jetës. Por si nënë e Perëndisë, njeridashëse, le të të vijë keq për mua mëkatarin dhe birin e shthurur, dhe prit lutjen që të blatohet prej buzësh të ndyra. Dhe lutju Birit tënd dhe Zotit tonë, duke përdorur guximin tënd nënor, që të më hapë dhe mua zemrën njeridashëse të mirësisë së Tij. Dhe duke mos vënë re fajet e panumërta, të më kthejë në pendim, dhe të më tregojë punëtor të mbaruar të porosive të Tij. Dhe ji pranë meje gjithnjë, si mëshirëplotë, simpatike dhe mirëdashëse, në këtë jetë mbrojtëse dhe ndihmëse e nxehtë, duke thyer sulmet e kundërshtarëve dhe duke më udhëhequr tek shpëtimi. Dhe në kohë të ikjes sime, duke u kujdesur për shpirtin tim të mjerë dhe duke dëbuar larg faqet e errëta të demonëve të ligj. Dhe tregomë trashëgimtar të lavdisë së fshehtë të Birit tënd dhe Perëndisë tonë, të cilin e paça, o Zonja ime Hyjlindëse e Tërëshenjtë, me ndërmjetimin dhe përkrahjen tënde, me hirin dhe njeridashjen e Birit tënd të vetëmlindur, Zotit dhe Perëndisë dhe Shpëtimtarit tonë Jisu Krisht, i cili meriton çdo lavdi, nder dhe adhurim, bashkë me Atin e Tij pafillim dhe Shpirtin e Tij të Tërëshenjtë, të mirë dhe jetëbërës. Tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Dhe jepna o Zot, neve që shkojmë për gjumë, prehje trupi dhe shpirti, dhe ruajna nga gjumi i errët i mëkatit dhe prej çdo dëshire të errët e të natshme. Pusho hovet e pasioneve, shuaj shigjetat e zjarrta të të ligut që lëvizin kundër nesh dinakërisht, thyej kryengritjet e trupit tonë dhe vër në gjumë çdo mendim tokësor e lëndor. Dhe dhurona, o Perëndi, mendje të vigjiluar, mendim të urtë, zemër esëll, gjumë të lehtë dhe pa ndonjë fantazi satanike. Dhe zgjona në kohë të faljes, të mbështetur në porositë e tua, dhe duke patur në veten tonë kujtimin e gjykimeve të tua të pakthyera. Falna lavdërimin tënd tërë natën që të himnojmë, të bekojmë e të lavdërojmë emrin tënd të nderuar e madhështor, të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Virgjëreshë Hyjlindëse e bekuar dhe e përmbilavdëruar, shpjerje lutjen tonë Birit tënd edhe Perëndisë tonë, edhe lypi të na shpëtojë shpirtrat me anën tënde. O Atë, shpresa ime, o Bir, perikja ime, o Shpirti i Shenjtë, fortesa ime, o Trini e Shenjtë, lavdi më ty. Çdo shpresë me ty e var o Zonjë Hyjlindëse, Nënë e Zotit Krisht, ti më ruaj përherë, ti më mbro.